Ta shohim pak hartën e kryeqytetit sot me trafikun. Në këtë mëngjes ora është 7:17 minuta. Nuk para ka trafik në këtë orë të ditës, po megjithatë, nëse do të ketë diku ndonjë ngarkesë me makina, ju a tregojmë ne tani. Ndërsa shohim më njëherë hartën e kryeqytetit, mund të dallohen fare qartë disa shirita me ngjyrë të kuqe këtu për shembull tek rruga e Elbasanit. I grumbullim makinash në fakt këtu janë përpara semaforit që të nxjerr tek bulevardi Jeanne d'Arc dhe Bajram Curri. Është një varg i cili vijon deri tek posta, pra nga ish parku i Shtat Zhuxhave, kështu që pak minuta vonesë mund t'i gjeni këtu tek rruga e Elbasanit. Ka pak trafik të grumbulluar në fundin e rrugës së barikadave, aty ku kjo rrugë kryqëzohet edhe me rrugën e Dibrës, por kjo e fundit është disi pak më e lirshme. Krijohet përsëri vargu i makinave tek kryqëzimi i spitalit, tek farmacia 10, vijuar pastaj edhe përpara qendrës spitalore universitare Nën Tereza deri tek kryqëzimi me Myslymketën, por janë vargje trafiku të ndara njëra tjetra, që do të thotë që makinat po lëvizin, nuk është se janë duke në qëndruar në vend. Pastaj këtej duket situatë okej, okay, nuk shoh ndonjë vështirësi në qarkullim nga zona e Xhamblikut apo nga Bryli, Alidemi, duket situatë okej. Okay. Shohim pak më tutje, këtej nga Unaza e vogël veriore e kryeqytetit, edhe këtej situata është e qetë mëngjeseve. Përgjithsisht ngarkohet pas gati 30 apo 45 minutash, sidomos rruga Reshit Petrela dhe Asim Vokshi është problematike. Por tani është mirë për momentin. Pak qarkullim ka tek Don Bosco, i lirë rreth rrotullimi i Zogut të Zi, ndërkohë që ka nisur edhe lëvizjet e para në drejtim të autostradës Tiranë-Durrës. Her pas here e shohim autostradën Tiranë-Durrës, të paktën fillimin e saj kilometrin e parë apo edhe të dytë që ngarkohet, është e kuptueshme tani në sezon vere, duke marrë parasysh lëvizjet e qytetarëve. Këtej nga Astiri pastaj rruga Teodor Keko është për momentin e boshatisur tek kombinatin rruga Xhanfize, konferenca e pesës ndjes ka pak lëvizje deri tek rreth rrotullimi i Unazës Madhe tek pallati me shigjeta, por një trafik gjithmonë minimal flasim. Nuk është diçka për t'u raportuar edhe për t'u shqetësuar apo që t'ju bëj që të ndroni rrugë të paktën të zgjidhni destinacion tjetër. Shohim pak edhe kthesën e Kamzës nëse ka surpriza. Okay. Mund të themi është ndër herët e vetme që e shohim kthesën e Kamzës Aulona me këtë ngjyrë jeshile, pa të kuqe pra. Pa një të kuqe të ngarkuar mirë, për gjithë ata që vinë nga Kamza tani në drejtim të qendrës së kryeqytetit. Ka vetëm pak këtu tek ura e institutit. Dhe me sa duket është e boshatisur deri tek terminali i autobusëve të Jukut edhe Veriut. Okay. Jam kurioz të di nëse do ta gjej përsëri këtë pamje sepse nuk e mbaj mend. Por që ky është trafiku, nëse mund të quhet trafik në këtë orë të ditës. Ne kemi parë në këtë orë pothuajse rrugët janë të qeta, kështu që është momenti i durr për të lëvizur. Tani shohim pak